Jo, përshëndetje gjithve, unë jam Gafi edhe sot jena këtu me një video tjetër PUBG Mobile. Jam këtu mopën e re në Livik, së pëtë jo që kjo Liviki, po mdo këtë që kjo është Liviki, veç me 52 lojtarë, ose 50, se 52 pisho këtu që ka një, po 50 jonë. Unë jam qëtu në helikopter, ose për ndryshe në aeroplan se helikopterë tjetër sen, edhe pëtojna me shku në... Ku me shku? Hajtë përshkojnë atë qëtu në Crabgrass. Crabgrass, më pa vogël me 50 lojtar. Shpresoj që kemë në zonë vendin e parë, që si në zonë vendin e parë kryesori është me bo killsa, super killsa të forta. Boni shumë like-a që zote keni që me vazhdu ala Gafi me bo PUBG Mobile video edhe të ardhë me bo live. Edhe pse kumë bo ka njerë, po jo shpesh. Klikoni butoni like edhe sa ma shumë like-a që e boni, une e shoqa që ma shumë që bëdoni ju me bo une PUBG Mobile, me lujtë në fakt. Let's go, tak shumë ka po bot luti ma i mirë që ne kena me shku. Pse mërë që ka që shpejt më rosh posht. Oh my god, që po blokohet që ka shumë. Eh, PUBG Mobile ima, Mobile. Ajde, që tu shka gjeta, SMP90. M24, oh my god, që fa luti. Gjunao me hupu në këtë loj. Valla, gjunao. Ajde, që redotin, level 2 pancir, qant level 2, bandaja, pain killer, oh my god. E kom lootin te për të fort. E duna me fitu gjithë qysh. Kjo kalëtë që duhet me fitu gjithë qysh. Qysh ka rejli? E valla, P90-shin. Po më vje keq. Bo e bëthën. Ama s'ka rejlin qëto. Qëtë redotin s'ka rejlit. Gjithi. Qëja është? Dhe që pak që ka qëto? Okej. Që kjo u desht, që kjo u desht. Që kjo u desht, nice. Që kjo më pëlqej. Gjigi. Ta që tu veç këqyrim, a kena nice sen. Për mi shkatru qëta njerës. Që tu më dogo të kërkush të pas ka këcuj. Spas ka ka përcuj. Po edhe me ka përcuj. Unë i sakatoj qëta. Po menoj që i sakatoj. Ta që se di sa mu i mi sakatu. M762 shi koka, ma skarelli më pëlqen mas shumë ti. Fakt të di cilo është maja fort, po menoj që o skarelli tash, s'po di. Edhe AK, këtu krejt arm, këtu UMP-ja, këtu bomba, këtu energy drink-a, këtu pas në këtësime një vend që pas ka pas shumë blut fort, ha. Tash po mdogot, s'po di. Qyre vektora të zot. Edhe me vektora kena pas lujt tjepër. Ku me këqyrë t'jem dikon ku me zgjellë për juve. Kush ka skillsat forta në PUBG Mobile. Ku me marë, ku me lujt bashkë me to, me bo video, stream e shumë se në tjera. Se po kom qef me vazhdu me lujt PUBG Mobile-in. Se pe keni qef tepër për këtë arsye, po menoj me vazhdu alo. Zdi pëse po shkoj që këni të bëjt lut halon, dur shta gjoj alon e sen. Nuk i dijet. Nuk i dijet. DP28. O, qërë kjoj, MK12. Tybe, po pritoj me marë. Zdi, që pain killer, që ashtu pain killer sa Red Bulla merë një sat muni. Sat keni qefe komet një bagi që aty. Që ose mik rethi afuzi bagi edhe ikit e shpia. Edhe veç 32-33 persona në kanë betur gjallë. Nice. Qërë M4-shi. Okej. Okej, bima qëtë M4-shin. Klut në red dotin qitma, mësëm qitë diçka tjetër. Eh, kur bëhet puna për M4-sh edhe skarel, M4-shin e marë. Se zdim do këtë ma i fort qo, e kom ma për qefi. Eh, vertical gripi, qa jo. Edhe dykë skopin e kom, nice. Që edhe një M4 plus qa kom gjithë. Edhe kësi hamomi, flash hider. Dyk skop, backpack, krejti kom veç në helmet level 2. Ishkon mirë. E, first aid spata, tash e kom. Veç që allo s'po del në kush me nabot surprise motherfucker me nasa gatu. Edhe 30 persona. Opa. Q
faccia. E dita. Fatte nita. Ci tu peni, ci tu offro. What the fuck, man? Ha! Ajde, shqyr, mose. Ma thine të livrit. Zdisha ku je. Se s'pom qeden qëto automatikisht, bre. U, level 3, pas ka pas pancir. Qyve vla helmetën, unë helmetën si aprisha, unë në kome myta njerin. Opa. Qy, alo njerës pas ka. Oh my god. Familjen. Kakao. Far emër, kakao. Qëtu e kom edhe një djem. Qy veç e 17 vjeta pas kanë meta. Kon qaj edhe një. Qik ne u kon t'iku në përkullum. Rithi allat e une, s'po zvoglot edhe 11 veta, oh my god. Sa pak. Qeku. Oh fuck. Kon do t'pak ma von me gjujt. Qy ku pa ikish mëre? Gjynahit. Gjynahit, ku me dita se ka dit që jo mune qëtu. Vesh do shta që më ka një hiq, po thom. Krejt sen e ti kom. Ty bes po vinë të sen. Qëre dropi që atje. A thot ka najsen e dropi, atë përshkët e dropi. Jashtë rethit kokë, aha që po indrë. Po i të krethi. A thu shkonë në e kushtë e dropi, bre. Besoj që du të me shku që edhe 5 veta vë të më kokë anë gjallë. Oh my god. Veq që shalas po desi, si kur me një live stream që më konë të bo live. Veq ku erë dhe averi në fund, ketë më kam ytu. Njo me, opa. Oh. This was a good ve... Opa. Level 3, TTX, M24, M249. Sve mori hiq. Oh my god, no. Veç pak, kuje. Shtriju bre. Pi bre diçka, mon fund po ashkret, mon fund s'po di kuje. S'po të qo ku je bre familje. Qek ne i ke di ka bro. Ku e qeta shu. Veq edhe 4 veta jeni. S'po di ku je. Opa. Ku mund është mu kon bre. Edhe një ane e kom. Rethi, po vjen që këtë du të marrë, gjithë qështë. Qëfëse oj, ashtë rethit. Ta pjede një Red Bull. Ku mund është mu konë, bre? S'po të qo? Pak djemë, po luj safe se nuk pedi halja mopën.
Që ato jam tu më shef shtu ka pak për ndryshe. Isha sakatua. Ha, që ko. Uff. Uff, t'ku mrok bre. Uff, t'ku mrok bre. Troka bre në onë dy her. A familjen. Jo jo, mshelim, mshelim. Penin, karambinjere, M4, shune i kom mat mira, valoj. I s'kom nevoj për këta. Ta pjellaj një energy drink. Nëllëmët sekund të afrot rethi. Ma mirë është mu afru me rreth, se me shkun rreth e me mpo ata dytë. Njoni u konë qanej, ta është edhe tjetëri së pëdi ku. Ah! Edi Gjekaj, ku ku shqiptar koka? Njo me njo kokë na djemë. Qëtu ofër dhe më thonë s'koka. Ku me dit ka o kjo? Se nuk e komnika e kam jutë. Me shku qëtu ka da e ka dollja në rreth. Ha, qyre me kerë. Qyre ko me kerë, kom sa ka tu më rëdjallë. GG, easy win ke që kjo, që kjo ke shumë easy win. E DJ Kaj, që se ki po që të video që të kom mytë ty, unë jem kon grafi që të kom mytë. Easy win ka. Jema është përsa që ka pëlqy që kjo loja. Ma me që ka pëlqy. Ma me mendja se i kumbo do killsat mira. Do shta për ata që din me lujt super pro këtë loj. Si unë kon killat ku me ditë qka të forta. Ama one si fillet story PUBG Mobile-it i kumbo kështu loq. Ma me që ka pëlqy. Mos haroni me bo like. Qo se kjenë që me vazhdu gafja like këtë PUBG Mobile-in. Edhe shimin e video do të rodhës. Puq puq.